Korporata Elektronistike Shqiptare, e kthyer në keshin e partisë, ka shpenzuar të shtunën 20 milion euro për blerjen e energjisë elektrike. Nëse mendoni se me aq para është blerë energji për disa muaj, e keni gabim. Bëhet fjalë vetëm për një javë për blerje të energjisë elektrike, periudha nga 11 deri me 17 korrik. Çka e kthen këtë rast në skandal dhe shpërdorim të parasë publike? Është fakti se ditën kur është blerë çmimi i energjisë në bursë ka qenë 110 euro për 1 megawatt. Korporata elektronistike ka shpenzuar 450 euro për 1 megawatt. Si pas një përlogaritje të shpet, janë hargjuar 15 milion euro më shumë. Partia Demokratike bën këto pytje në emër të çdo qytetari që e shqetson për çmimin e energjisë elektrike sepse e paguan nga xhepi. Pse për këtë blerje është hargjuar trefishi i çmimit të bursës së energjisë elektrike? Pse korporata elektronizhitike nuk ka siguruar energji përmes procedurave mujore apo tre mujore, por ka blerë energji elektrike në periudhat disa ditore? Pse korporata elektronizhitike ka zhvilluar rreth 45 tendra procedure për blerën të energjisë elektrike nga janari deri tani, duke fshehur të dhënat e këtyre tendrave? Pse korporata elektronizhitike shqiptare nuk ka publikuar të dhënat e kompanive pjesëmarrëse në tender, çmimet e ofruara për këtyre dhe apo fituesit e këtyre procedurave? Pse qeveria, ndërkohë që ka deklaruar krizë energjetike deri në dhjetor të 2022-shit, nuk ka marrë asnjë mas për të përballuar krizën? Partia Demokratike i kërkon SPAK-ut të nisë hetimet e menjëhershme për zbardhjen e abuzimeve në sektorin e energjisë elektrike, që nga tendrat sekret deri te financat e operatorëve të cilët operojnë në këtë fushë. Faleminderit.